Kështu, e pret nëna e soj Learten, ja çfarë përgatit. Nëna e Learta Jakupit njihet për ushqimet e bukura që përgatit. Madje, ajo është aktive në Instagram, ku shpesh ndon recita me ndjekësit e soj. Së fundmi, Learta ka publikuar një turt që nëna i ka përgatitur. Turtën nga nëna, shkruan Learta, krohas videos. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të rejat rreth showbizit.